Kjeftu, Ukrainës do të një sonte Eurovision dhe Shqipëria do të përfaqësohet nga këngëtarja Linda Alimi me këngën e saj Bot. Nuk ngelet gjë tjetër veç se t'i urojmë masaj suksese dhe me një përfaqësim sa më dinjitos të vendit tonë në këtë kompeticion tepër të rëndësishëm të këngës. Në Kiev të Ukrainës do të mbahet nata e parë gjysmë finale e Festivalit Evropian të Këngës Eurosong 2017. Shqipëria përfaqësohet me këngëtaren Lindi Dalimi me këngën Bot, me cilën ajo u shpall fituese e Festivalit të 55 të këngës në Radio Televizionin Shqiptar. Krijuesit e saj janë muzikantët Klodian Qafoku dhe Big Basta. Sipas shortit, këngëtare shqiptare do të këndojë katërta në natën e parë në këtë sfidë të parë në karrierën e saj artistike në një aktivitet të këtyre për masave. Organizatorët shqiptarë të kësaj ngjarje u bën thirrje të gjithë shqiptarëve që ndodhen në shtetet pjesëmarrëse të natës së parë, si Suedi, Gjeorgji, Australi, Malezi, Belgjik, Azerbajxhan, Finland, Greqi, Portugali, Poloni, Moldavi, Republikë Çeke, Island, Armeni, Kipro, Sloveni e Letoni të votojnë këngën shqiptare të performuar nga Lindita Alimin me kodin numër 4. Me thirrjen për të mbështetur Shqipërinë dhe Lindita Alimin është bashkuar sot nëpërmjet Facebookut dhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama duke postuar dhe këngën e saj. Ky është edicioni i dytë i Eurosongut që organizohet në Ukrainë pas atij të vitit 2004. Ka qenë pikërisht ky vit kur Shqipëria shënoi pjesëmarrjen e parë në festivalin më të madh muzikës së lehtë në Europë me këngëtaren Nanjeza Shahinin dhe këngën Imazhyt, një krijim i kompozitorit Edmond Zhulali dhe poetit Agim Doçi.